Ditën e djeshme opozita protestoi për disa orë përpara sheshit të kryeministria, ndërsa pati edhe disa ndalesa të tjera të selia e Partisë Socialiste pranë bashkisë edhe tek ministria e brendshme. Për të folur më shumë mbi këtë ngjarje, unë të ftuar përmes një lidhje me Skype kam mentor Beqa, që është pedagog gjithashtu edhe studiues. Përshëndetje zoti Beqa, kënaqësi që u kam në këtë komunikim. Faleminderit për ftesën. Atëherë kishim ditën e djeshme një protestë, ndërsa paralajmërohet sërish ditën e hënë. Për çfarë do protestojnë sërish opozitarët? Tani më është e qartë se përse protestohet, dhe qëllimi i protestës është bërë i njohur edhe nga vetë drejtuesit e protestës, pra vetë drejtuesit e opozitës. Në kushtet në të cilat gjendet vendi, natyrisht edhe në kushtet e një gryerje të kredibilitet të kryeministrit Edi Rama, opozita ka dalë në shesh dhe kërkon dorëheqjen e ti, dhe arsyet e kësaj kërkese janë të qarta. Ajo çfarë ne mund të diskutojmë në fakt është nëse kjo protest mund të jetë e suksesshme apo jo, dhe këtu besoj që analiza është disi më e komplikuar. A mund të jetë apo jo e suksesshme? Në fakt, vetë fakti që kemi një protest, pra kemi një opozite cila është aktive në kushtet që janë krijuar në vend, është një shenjë pozitive. Dhe protesta e djeshme ka dhënë edhe disa sinjale pozitive, dhe veçanërisht po të shihni mbulimin nga ana e medias ndërkombëtare. Pra, edhe në pikpamje të perceptimit ndërkombëtar, ka filluar të krijohet një lloj besimi që në Shqipëri ka një problem. Dhe rasti me McGonigal, pa dyshim që ka krijuar një lloj sensibiliteti tjetër ndaj Shqipërisë. Por, duhet të theksuar fakti që protestat në fakt në Shqipëri janë të kryer në një lloj rutine, pra në një praktik rutinë, dhe konkluzionet e të cilave nuk janë shumë të qarta dhe nuk përmbushin pritshmëri. Dhe besoj që edhe protestat e radhës të opozitës nuk besoj që do të, le temi, do të krijojnë një premisë të re të zhvillimeve politike në vend. Por, me siguri që do të shtynë, do të ushtrojnë trysni ndaj aktorve politik, jo vetëm vendas, për të gjetur një zgjidhje të mundshme të ngërçit politik, pra të krizës politike që është krijuar në Shqipëri. Por, a ka një kaos pasi përmendët ju vetë skandalin për McGonigal, gjithashtu protestuesit përmendën ikjen e shqiptarve, pra migrimin masiv, korrupsionin, revolucionin, cila është kauza që kanë vërtet pra demokratët dhe vetëm? Fakti është që protesta zhvillohet në kushte shumë të vështira për vendin. Duhet të kuptojmë që kemi një ngadalësim të rritjes ekonomike, kemi një rritje të inflacionit, kemi një vështirësim të jetesës së shqiptarëve, kemi largim masiv të shqiptarëve nga Shqipëria, kemi rritje të pabarazisë ku një pjesë, një grup shumë i vogël njerëzish pasurohen, ndërkohë që pjesa më e madhe e popullsisë varfërohet. Kemi një korrupsion të niveleve më të larta në historinë tonë dhe kemi një klasë politike me nivelin e besueshmërisë në opinionin publik më të ulti në historinë e vet. Pra, protestat zhvillohen në këto kushte në cilat gjendet vendi. Dhe normalisht në të shkuarën, për të dalë nga krizat e kësaj natyre, ne kemi pas nevojë për ndërmjetësim nga ana e ndërkombëtarëve në shumicën e rasteve. Aktualisht gjendemi në kushte kur ambasadorja më e rëndësishme në vend, siç është ambasadorja e Shteteve Bashkuara të Amerikës, nuk mund të ndërmjetësoj një zgjidhje, sepse ajo edhe vetë është bërë palë zhvillimeve politike. Dhe besoj që me ardhjën e ambasadorit të ri të Shteteve Bashkuara të Amerikës, ne do të kemi mundësi për të negociuar një zgjidhje politike e cila mund të nxjerrë vendin nga kriza në cilën është futur. Dhe unë besoj që zgjidhja e mundshme do të ishte një qeveri teknike. Megjithatë, ende nuk e kemi edhe një lajm për zëvendësimin e ambasadores, ndërkohë që për t'u kthyer edhe një herë tek protesta, dita e djeshme pra gjitha thirrjet të gjithë atyre qytetarëve që ndodheshin në shesh edhe atyre në podium ishin drejtuar kryeministrit të vendit, ndërkohë që Rama po merrej me art. Çfarë mesazhi donte të përcjellte kryeministri? Sipas jush. Pa dyshim që ky është një instrument i komunikimit publik, pra ai përpiqet që të përcjellë në opinionin publik një lloj qetësie, por në fakt është një qetësi në një kohë me shkreptima.
Skandali me Gonigal është një skandal i cili nuk mund të kalohet lehtë. Ju duhet keni parasysh një gjë, që avantazhi kryesor i kryeministrit Rama në raport me disën tjetër të politikës shqiptare kanë qenë dy në fakt. Njëri raporti me ndërkombëtarët, pra i kishte një raport të shkëlqyer me faktorin ndërkombëtar. E ka ende një raport të tillë? Dhe avantazhi dytë, një lloj prezence hegemone në median shqiptare. Unë kam vënë re që kryeministri ka filluar që t'i humbas që të dyja këto avantazhe. Dhe në fakt, rasti me Gonigal ka gryer besueshmërinë e kryeministrit Rama si partner për faktorin ndërkombëtar. Ndërkohë që ne shohim që ai ka edhe probleme në rritje edhe me median vendase. Në këtë pikpamje, unë nuk shoh një mundësi që kryeministri të rikuperoj në të ardhmen dhe një zgjidhje alternative me sa duket është domosdoshme. Pra, le të themi tashmë ka një krizë të marrëdhënieve të kryeministrit me amerikanët. Krizja është shkaktuar për shkak të vetë skandalit. Pra, është krizje e kuptueshme dhe kushdo që ta lexoj, natyrisht që mund ta lexoj. Dhe unë jam i bindur që kryeministri do ketë vështirësi të mëdha për të patur takime të nivelit lartë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe besueshmëria e tij në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës është tani më e niveleve më të ulta të mundshme. Dhe natyrisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës do të përpiqen që të gjejë një partner tjetër më të besueshëm politik. Për mua, unë besoj që zgjidhja në këtë rast do të ishte që ata të ndërmjetësonin një qeveri teknike e cila do të përgatiste vendin, por edhe partitë politike për një fazë tranzitore. Pra, do të përgatiste partitë politike që gjenë zgjidhjet e tyre të brendshme si Partia Demokratike, sepse duhet që opozita të dalë nga iluzioni që me Zotin Berisha mund të vinë në pushtet. Pra, është dukshme, pavarësisht një lloj angazhimi të ri, pavarësisht protestave, unë nuk shoh mundësin që Zoti Berisha të jetë alternativ, qoftë edhe për faktorin ndërkombëtar, por qoftë edhe për qytetarët shqiptarë. Por me sa duket, Zoti ndjes për ndërprerje, me sa duket, Zoti Berisha është ai që arrin të mbledhë edhe në shesh qytetarët. Tregon pra që kanë mbështetjen edhe më të madhe. Natyrisht, por nuk vihet në pushtet me protesta. Dhe ne kemi parë që këto proteste janë zhvilluar që nga 2013 në Shqipëri. Pra janë një praktik. Ne nuk shohim një lëvizje të opozitës drejt pushtetit në përmjet protestave. Pra në pushtet nuk vihet nga rruga. Në pushtet do vihet me vota, me zjedje. Sepse edhe opozita ka hyrë në një loj rreti vicios. Nga njëra anë thot që Edi Rama nuk rëzohet me vota, pra nuk mundet me vota, dhe nga anë tjetër nuk propozon një alternativë se si vihet në pushtet. Natyrisht që alternativa e vetme është në përmjet votave, por që Partia Demokratike dhe opozita të vinë në pushtet në përmjet votave, duhet të shëndërohet në një alternativ të besueshme për opinionin publik. Dhe unë besoj që për momentin nuk është një alternative besueshme, pavarësisht se Edi Rama dhe Partia Socialiste tani më kanë humbur gjithë besueshmërinë si në opinionin publik, ashtu edhe para faktorit ndërkombëtar. Dhe pikrisht kjo është kriza, ku njëra pal është një pal e humbur në pikpamje politike dhe pala tjetër është e papërgatitur për të ardhur në pushtet. Prandaj na duhet një fazë tranzitore për mua, një qeveri teknike me të gjithë përbërjen persona jo politik, që do të drejtojnë vendin për një periudhë caktuar kohore, dhe gjatë kësaj periudhe të dyja partitë politike konsolidojnë vetë vetën dhe futen në një garë normale politike dhe vendi rikthehet një lloj normaliteti politik. Ju tha që nuk e shikoni Zotin Berisha, le të themi është një iluzion që mund të kenë demokratët dhe mbështetësit, si mund të vi opozita, le të themi, në pushtet ose si mund të bëhet një alternativë e mirë sipas jush? Natyrisht që opozita do duhet që të zhvillojë konceptin e një gare të brëndshme për te i ish kryeministit Berisha, për te i liderit historik. Partia Demokratike aktualisht ndodhet e rrethuar, gjendet e rrethuar, dhe nuk ka komunikim me asnjë faktor të rëndësishëm ndërkombëtar, pavarësisht disa elementëve pozitiv që kemi parë kohët e fundit, për shembull vizitën e nënkryetarit të saj,
dhe të kandidatëve për bashkinë e Tiranës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por këto janë të pamjaftueshme. Normalisht që opozita të vinë në pushtet, do duhet që të ketë një lloj perceptimi pozitiv nga ana e faktorit ndërkombëtar, nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe faktorëve të tjerë, dhe ky lloj perceptimi të induktohet edhe në opinionin publik shqiptar, sepse natyrisht që nuk janë ata, nuk janë ndërkombëtarë që do zgjedhin se kush do vinë në pushtet në Shqipëri, por opinioni tyre, mënyra se si e perceptojnë ata partneritetin politik në Shqipëri, ndikon natyrisht edhe tek opinioni publik në Shqipëri. Dhe për mua është e domosdoshme që Partia Demokratike t'i nënshtrohet një, le të themi, një procesi të gjatë për ta konsoliduar besimin, besueshmërinë e saj, si para qytetarëve shqiptar, ashtu edhe para faktorit ndërkombëtar. Por besoj që kjo do t'i shërbej shumë edhe Partisë Socialiste, të jeni të sigurt që me largimin e Edi Ramës, natyrisht që edhe Partia Socialiste do jetë në një krizë me të vërtetë serioze leadershipi, ku janë, duket që janë ravizuar grupe të ndryshme pushteti brenda Partisë Socialiste, dhe në mungesë të pushtetit, të harmonizimit që vjen nga pushteti, natyrisht që do të shihnim zhvillime shumë interesante edhe brenda Partisë Socialiste. Pra edhe vetë Partia Socialiste do ta kishte të nevojshme një periudhë tranzitore në mënyrë që partitë pastaj të hynë në një garë normale politike. Ndërkohë, zoti Beqa, ju përmendët vetë faktorin ndërkombëtar, shëbatja një partner i rëndësishëm strategjik, shohim që ka probleme zoti Berisha me Amerikanët, zoti Rama, po ashtu edhe Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, çfarë po ndodh me shqiptarët në këto kushte? Në fakt, situata është shumë serioze. Natyrisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partnerin strategjik, janë ata që kanë bërë më së shumti për shqiptarët në 30 vitet e fundit. Veçanërisht për sa i përket çështjes shqiptare, për shqiptuar dhe Kosovën. Dhe fakti që leadershipi kryesor politik në Shqipëri dhe në Kosovë nuk konsiderohet si një partner serioz nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ka implikime serioze mbi Shqipërinë dhe çështjen shqiptare në përgjithësi. Në këtë pikpamje, unë e shoh si të domosdoshme për shoqërinë shqiptare që të ushtrojë një trysni dhe presion mbi faktorët politik, mbi leadershipin politik, në mënyrë që ne të rikuperojmë marrëdhënien e cila po zbehet gradualisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni parasysh që në të ardhmen mbajtja e kësaj aleanse do jetë vitale sa i përket Shqipërisë, por jo e domosdoshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë interesa shumë strategjik në paqësor dhe në Azin Juglindore. Kështu që përqendrimi tyre, vëmendja tyre nga Ballkani do filloj të zhvendoset gradualisht. Mirë po për shqiptarët, kjo ka implikime shumë serioze. Prandaj ne do duhet të luftojmë më shumë se më parë për të mbajtur aleancën strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këtu kam parasysh edhe një zgjidhje e cila është në interes dypalësh sa i përket çështjes së Kosovës. Sa i përket çështjes Kosovës, që tashmë le të themi është pranuar dhe asociacioni, ju jeni një njohës i mirë edhe i marrëdhënieve ndërkombëtare. Çfarë mendoni për asociacionin, ndërkohë që në të nuk bëhet fjalë për një njohje reciproke pra në thelb? Në fakt, spari mund të themi ajo çfarë nuk duhet të jetë. Asociacioni nuk duhet të jetë një Republika Srpska e dytë. Pra, një entitet politik i karakterit të Republikës Srpska, e cila mban peng zhvillimet në Bosnjë-Hercegovinë. Një entitet i kësaj natyre do duhet të refuzohet në mënyrë a prioristike nga ana e leadershipit kosovar. Por, unë kam parë mesazhe shumë pozitive nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, të cilët janë angazhuar publikisht, veçanërisht zoti Sholet dhe zoti Escobar, në një artikull që kanë publikuar, janë angazhuar publikisht që një entitet i kësaj natyre, pra asociacioni i komunave me shumicë serbe në Kosovë, nuk do të ketë asnjë lloj ngjashmërie me Republikën Srpska në Bosnjë. Dhe në fakt, një prej garancive kryesore është sepse ky asociacion nuk do të ketë të drejtën e veto siç e ka në Bosnjë-Hercegovinë. Pra, nuk do të jetë një entitet politik paralel me shtetin e Kosovës. Në kushtet kur, le të themi, integriteti territorial, karakteri unitar,
i Republikës Kosovës nuk cënohet nga ky lloj entiteti, unë besoj që do të ishte në interesin e Kosovës të gjendej një zgjidhje sa më e shpejt dhe sa më e pranueshme. Fakti që kryeministri i Kosovës ka pranuar planin e propozuar nga Gjermania dhe Franca, dhe besoj që brenda këtij plani Kosova do të mund të akomodonte edhe këtë kërkesë të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian për asociacionin me shumicë serbe të komunave me shumicë serbe në Kosovë, në mënyrë që ta vendos përballë faktit të kryer dhe një presioni në rritje Serbin, e cila e ka varur të gjithë debatin dhe betejën tek refuzimi i Kosovës për të miratuar asociacionin. Po, ndërkohë, në fakt po shkojmë drejt fundit bisedës, e kisha të rëndësishme të themi edhe këtë pyetje, por dua ta mbyllim me politikën në vend. Zoti Beqa, shikoni ndonjë mundësi që opozita të kthehet një faktor përballë socialistëve në zgjedhjet vendore, teksa shohim që tashmë ka nisur edhe kjo fushata për zgjedhjet? Në fakt ne duhet t'i japim Cezarit atë që i takon Cezarit. E gjithë kjo betejë që ka bërë Sali Berisha gjatë 6-7 muajve të fundit, ka trazuar, le të themi, dhe ka vënë në një pozitë jo shumë komode qeverinë, e cila duke sikur ishte e pamundshme. Por, kjo lloj lëvizje, kjo lloj dinamike e re e opozitës, natyrisht që e ka vënë në një pozitë tjetër raportin ndërmjet mazhorancës dhe opozitës. Megjithse unë nuk besoj që fuqia opozitës është e mjaftueshme për të përmbysur të lloj balanset të ngrirë ekuilibrash në politikën shqiptare, unë e shoh si të mundshme që këmbgulja e opozitës në këtë drejtim të çojë drejt një zgjidhje të ndërmjetme që pastaj mund të prodhonte një zgjidhje më të qëndrueshme. E qartë. Ishte shumë kënaqësi t'ju kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit për jush. Mirë, të nderuar shikues, dhe me këtë bisedë tashmë kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj dhe juve për vëmendjen tuaj. Bashkëmbrëmje.